Të nderuar shikues të Monitor Ekonomi, përshëndetje. Takohemi sërish bashkë, si çdo të hënë, për të sjellë për ju zhvillimet më të reja në ekonomi. Por së pari, do të ndalemi shkurtimisht tek disa fakte dhe analiza mbi sektor të ndryshëm të ekonomisë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka sugjeruar qeverisë shqiptare që për pagat e profesioneve të lira si jurist, avokat, audituës, dentist e të tjerë, të hiqet pragu i patatueshëm prej 30.000 lekësh. Kjo do të thotë që këto profesione të paguajnë tatim mbi të ardhurat edhe për pragun e patatueshëm të 30.000 lekëve. Rekomandimi është dhënë pas një studimi në grupet e riskut për informalitetin në tregun e punës, ku ka rezultuar se profesionet e lira deklarojnë të ardhura shumë të ulta për të shmangur tatimin e pagës. Duke qenë se paga deri në 30.000 lekë nuk tatohen, shumë nga këto profesione i coptojnë të ardhurat mujore në më shumë se 2 apo 3 vende pune, për të shmangur kështu pagesën e të ardhurave personale. Emigracioni ka prishur balancat gjinore në vend edhe për vitin 2019, duke ulur popullsinë e burrave në raport me atë të grave. Në vitin 2019, gratë përbënin 50.1% të popullsisë gjithsej. Nga ana tjetër, gratë jetojnë 3 vite më shumë se burrat. Në vitin 2019, jetëgjatësia në lindje është llogaritur të jetë 77.6 vite për burrat dhe 80.6 vite për gratë. Por në vend lindin më shumë djem. Raporti gjinor në lindje është 109, që tregon se për çdo 100 vajza të lindura lindin 109 djem. Një strategji për teknologjinë në transport parashikon vendosjen e radarëve, kamerave dhe sensorëve në rrugët e vendit. Aplikimet e shërbimeve inteligjente synojnë që përmes një qendre moderne të kontrollit të trafikut, qytetarët të informohen në kohë reale për incidentet, bllokimet e rrugëve dhe devijimet e tyre. Strategjia parashikon fillimisht vendosjen e sensorëve, kamerave dhe shenjave elektronike rrugore për gjatë disa seksioneve rrugore, në veçantë në autostradat Tiranë-Durrës dhe Tiranë-Elbasan, por edhe në sektor të tjerë rrugor që akoma nuk janë identifikuar. Teksa shpesh diskutohet për normalitetin e ri, disa biznese kanë përkthyer këtë koncept në përshtatje të prodhimit me nevojat më urgjente që ka sot tregu. Kompanitë në industrinë e tekstileve dhe këpucëve për të mos frenuar punën janë duke prodhuar maska e produkte të tjera mbrojtëse për të cilat ka kërkesë të lartë. Sipas aktorëve të tregut, kjo është një zgjidhje për të mos falimentuar, pasi prezenca e pandemisë mund të zgjasë në kohë. Ndonë se ka përfunduar gjendja e fatkeqësisë natyrore, ne ende po bashkëjetojmë me virusin COVID. Lufta do të jetë gjatë me këtë armik të padukshëm, por që dukshëm ka sjell bilance negative në aspektin ekonomiko-financiar, pringa dhe pritet një përballje fort me recesionin. Rifillimi i punës pas izolimit 2 mujor ka sjell frymarrje për biznesin dhe ekonominë në tërësi. Sektori tekstileve dhe i këpucëve, që është një ndër punëdhënësit dhe eksportuesit kryesor në vend, po i përshtatet gradualisht kërkesave të tregut sot, duke prodhuar maska apo veshje të tjera mbrojtëse. Kemi prodhuar një sasi të vogël maskash më shumë për përdorim mbrojtëse për grupin ton, edhe për ndonjë klient tonin, i cili ka kërkuar, por jo nuk kemi kërkuar që të ndryshojmë drejtimin e prodhimit. A partneri italian Kimai në Bergamo ka aplikuar dhe ka qenë një në rastet e rralla që ka fituar të drejtën për të prodhuar një maskë të certifikuar dhe të miratuar nga Ministria e Shëndetit edhe e Ambientit e Italisë, dhe ne kemi krijuar maskën tonë që është shumë cilësore, që është e përdorshme për një muaj, duke i ndrur vetëm filtrat. Prej kërkesës së lartë, edhe ato kompani që prej vitesh kanë patur një linjë prodhimi të caktuar, prej situatës e kanë ndryshuar atë, duke ja dedikuar maskave mbrojtëse, këpucëve për mjek e infermier, apo për veshje spitalore. Gjatë kësaj kohë mos më rrite, se këpuca ishin mbyllur, dyqanet ishin mbyllur, nuk ishte treg për këpucën, edhe nga kërkesa e spitaleve, e farmacive, unë bana një linjë prodhimit të maskave. Edhe këpucët prodhova për spitale, për kjo ishte, kam edhe shumë kërkesa dhe për jashtë, kam disa kërkesa për Itali, për Egjipt, ku do shkojnë madje në Albania. Kryesisht prodhimi është i destinuar për eksport drejt Europës dhe një pjesë shumë e vogël shkon për tregun e brendshëm,
i cili po dominohet nga produktet e importit nga Kina e Turqia. Si pas aktorve të tregut, kjo situatë është ndikuar nga disa faktor. Nuk jemi ende të përgatitur nga ana strukturore dhe nga ana e standardit përsa i përket rregullave të cilësisë për të konkuruar me produktet tona në tregun evropian. Ne po marrim punëtor nga rruga, të merresh punëtor nga rruga, delesh në treg evropian në shumë zor. Duhet një kualifikim pak e një vjeçar, do një punëtor më bë sa do pak me dhan rendiment për bua. Unë po dola në Madejnë Albania edhe rrogat do t'jenë shumë më të larta. Dhe nuk do t'i shkojnë më në kujtë ma me ikja shtetit e shumë. Pra ne është forcimi shtetit bashkëpunim me neve, si mos t'ikun jashtë krahu i lirë, krahu i punës. Të dhënat e Instat tregojnë se industria tekstile ka arritur ta marrë vete në maj si rjedhoj për shtatje së kompanive për të prodhuar maska apo veshje spitalore, duke ju afruar nivelit të para krizës. Më i vështirë ishte rikuperimi dhe përshtatje për industrinë e prodhimit të veshjeve të këmbëve, ku në maj eksportet ishin 31% më të ulta se njëjti muaj një viti më parë. Duke marrë në konsiderat mbylljen dymujore, ku prodhimi u reduktua ndjeshëm, por edhe mbylljes totale të Italisë, ku eksportohen mbi 50% të produkteve që prodhohen në Shqipëri, për periudhën janar-maj, eksportet e tekstileve dhe këpucëve ranë me 44% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Pandemia tregoi se duhet një qasje tjetër në mënyrën e të bërit biznes në mbar globin. Kjo qasje po orientohet gjithnjë më shumë drejt potencialeve specifike që ka çdo vend. Në këtë kuadër, edhe përzgjedhja e Shqipërisë për investime të huaja kalon përmes ofertës që vendi ynë ka për investitorët. Po cilët janë ata sektorë që mund të tërheqin investime dhe që mund të përshtaten lehtë në periudhën post-Covid? Ne kemi të gjitha kapacitetet për të organizuar tregun prodhues vendas për të menaxhuar më së miri prodhimin që vjen nga fermeri në termat prodhimit primar, kultivimin e produktit bujësor, po jo vetëm, edhe atë shtazor, pra mbarështimin e produktit shtazor, dhe për t'i qëndërzuar në ato që quajnë kooperativa apo qendra të grumbullimit, të cilat më vonë do të bëjnë prodhimin, etiketimin dhe shpërndarjen masive të këtyre produkteve. Kjo jep një mundësi jo vetëm për të krijuar produktin vendas dhe për ta marketuar më së miri, po nesër pas nesër jep mundësinë edhe për të standardizuar, për të marrë certifikimin e duhur dhe për të bërë eksport i jashtë vendit. Pra nëse sot diskutimi është se ku duhet fokusohet qeveria shqiptare, si duhet ta rimodeloj ekonominë vendase dhe si duhet t'i përcaktoj prioritetet në terma sektoriale, ajo që ne shohim nga puna jone e përditshme është që agropërpunimi në terma të qendrave të grumbullimit është një prioritet dhe i kemi të gjitha kapacitetet për ta bërë, dhe industria automotive si një mënyrë për të thithur investitor të huaj që gjenerojnë vende pune dhe që krijojnë një industri prodhimi dhe që trajnojnë kapacitete njerëzore që nesër pas nesër do të jenë të aftë për të mirëpritur të tjera dhe të tjera segmente të kësaj industrie. Tjetër sektor me interes i cili është klasifikuar dhe sektor i cili nuk do të preke nga COVID, nga gjithë kriza e pandemisë, është energjia e rinovueshme dhe shfrytëzimet e burimeve natyrore. Dhe në këtë këndë vështrim, nëse shohim edhe të dhënat që kemi nga Banka e Shqipërisë për tremujorin e parë të vitit 2020, krahasuar me të mëparshmin e vitit 2019, shikojmë që në stok, në termat stoku të investimeve, po kemi një rënje, është me 3% të rënja, një rënje e pritshme, por vazhdon të jetë energjia, minjera dhe shfrytëzimi i burimeve minerare ajo që kryeson pra stokun e investimeve. Stoku i investimeve nuk kupton riinvestime në vend. Megjithatë, për të thithur investime të huaja dhe jo vetëm, Shqipëria ka nevojë urgjente për kualifikim të fuqisë punëtore. E njohim shumë mirë problemin e së pari të mundësive për të rekrutuar forcë punëtore dhe pastaj për të qenë të trajnuar edhe të kualifikuar. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që sot, më shumë se kur, është koha që ne të kemi prioritetet tona për të nxjerrë në treg produkte apo shërbime që janë made in Albania, për të incentivuar këto lloj sektorësh në cilët ne kemi mundësi për të ofruar shumë. Dhe nëse krijojmë një kornizë të qartë me prioritetet që ne kemi në dy apo në tre sektor, ne do jemi mjaftueshëm kompetitiv edhe në kuptimin rajonal. Në qoftë se deri dje rajonin 6 vendet e Ballkanit perëndimor ne i shihnim si konkurrent, sot është momenti më shumë se kur që t'i shohim si komplementar të segmenteve të ndryshëm të një industrie të caktuar. Pandemia nuk rezultoi edhe aq pesimiste për Shqipërinë, pasi në këtë periudhë
filloi aktivitetin e saj një kompanie huaj në industrinë automotive, e cila mund të shërbejë si piknisje edhe për investime të tjera serioze që do të hapin vende të reja pune dhe do të përmirësojnë situatën ekonomike. Ditët e nxehta të Korrikut nuk na kujtojnë gjë tjetër veç plazhit, por në një kohë të vështirë pandemie ku frika prej COVID-19, vështirësive ekonomike si dhe kufizimeve që ka Shqipëria nga Bashkimi Evropian për lëvizjen e lirë, kanë bërë që pushimet të jenë në plan të dytë për shqiptarët. Gjithashtu sipas agjensive turistike, të paktën deri në shtator, rezervimet këtë ver janë thuajse zero edhe nga turistët e huaj, duke vënë në pikë pyetje ecurinë e sektorit, i cili është një nga më të rëndësishmit për ekonominë tonë kombëtare. Prezenca e Covid e ka ndryshuar shumë përditshmërinë në jetën tonë, dhe tani ka vënë në pikë pyetje edhe pushimet verore. Është fillim Korriku dhe pritej që plazhit t'i rikthejë gjallëria, por pamja që të ofrohet është kjo: shezlone bosh dhe një numër fare i ulët pushuesish që përgjithsisht janë vizitor fundjave. Frika për të mos u infektuar, pamundësia ekonomike por edhe mbylljet e kufive, kanë imponuar zgjedhje të kufizuara duke bërë që shqiptarët i vendosin pushimet verore në plan të dytë. Natyrshëm, një person që shpenzon të le të themi 1000-2000 euro, do i përgjysmojnë në qoftë se s'ka. Madje, edhe frika një kthimi të dytë në vjeshtë bën që njerëzit të jenë më të kujdesshëm edhe për shpenzimin e buxheteve që mund të kishin parashikuar dhe mund t'i kenë aktualisht ndoshta për pushime. Pra, mendojnë për një situatë më të vështirë, më të keqe. Shqipëria vazhdon të jetë në listën e kuqe të vendeve që nuk lejohen të futen në komunitetin evropian pa test dhe karantinë. Për momentin janë tre vende që mund të lëvizim, është Kosova, është Maqedonia e Veriut dhe Turqia. Rezervimet janë fare të pakta nga pushuesit vendas në hotele, dominues mbeten shqiptarët e Kosovës që përgjithsisht qëndrojnë një fundjavë ose pak ditë. Për momentin Shqipëri, ditë të javës mund punojnë nga 5-10%. Shqiptarët e Kosovës janë ato që po mbulojnë edhe po mbushin këtë boshllëk të mëllë të kryuar nga kjo pandemi. Kurse në qëse marim një kategori hotelet të cilë kanë kënë të fokusuar të punin me turistët të huj, edhe këta, ato janë duke punuar nga hana dhe ditën e premte, po thuj se me 0-5%, kurse dita ashtu në dile mund të ketë nështë 20-30% të mushet të kapacitetet që dhe që në shëpër. Situata shumë kritike, shumë e fështirë për mjetesin e hoteleve. Turistët tonë në vendas nuk e kanë kulturën me vizitu, pra në qose do një shpetu sektorin, nuk kemi kulturën që një turist nga Shkodra të bëjnë rezervim në agjensi turistike për me shku në pushime në Durrës, në Lorë, Sarandë, ose Anasjeltas, ka Sarandë marë, me shku në agjensi turistike, ose me ba booking online, ata hypin makinë, por më atë e për nështë po përfitojnë këtë situatë turizmi malorë, pra turizmi i natyrës, më atë e për është duke përfituar, edhe kjo, po kështu edhe i bregdeti fundjavave më tepër. Pusho Shqipër, slogani që kemi dëgjuar shpesh këto ditë si një mënyrë për të ndihmuar ekonominë, por a janë pushuesit shqiptar potencial për të gjallëruar këtë sektor? Do ishte utopi të mendonim që turizmi shqiptar që i bën pushimet vetëm për 20-30 ditë të mbulonte gjithë nevojat e kësaj strukture të madhe pritse të ndërtuar gjatë viteve, 10-15 viteve të fundit. Sektori që do mbahet gjallë mund të mbahet vetëm nga turistët që vinë nga Maqedonia apo nga Kosova. Në qoftë se ti më thua që unë kam hotelin vetëm të zëm vetëm ditën e shtunë, për mua nuk është fluks, jam pushimet e fundjavës. Pushimet janë kur ti më zë komplet periudhën, 3 muaj, 4 muaj, e zë komplet fashën e 7 ditëshve ose 10 ditëshve, e këtë zëm back to back me nga turistin në turist, a ishtë fluks turistik, nuk është fundjava që mund të dojë gjithë se cili nga ne të shkoj në Vlorë, në Sarandë, Velipoj, apo në Shëngjin. Të gjitha rezervimet e bëra më herët, prej shtetasve shqiptarë që kishin zgjedhur të pushonin jashtë vendit, janë të lëna pezull. Kjo prej varësisë së zhvillimeve në vendet pritëse, por edhe nga frika një vale të dytë pandemie. Deri tani në Turqi janë 60-70% e hoteleve kanë njoftuar
që nuk hapen këtë vit. Cilësimi i Shqipërisë si një zonë kuqe ka bërë që edhe rezervimet e pushuesve të huaj në vendin ton të jenë thuajse zero. Të gjithë janë të trembur çfarë do ndodhë në shtator. Ato rezervime që janë për tetorin janë të tëra të ngrira. Domethënë nuk është bërë akoma asnjë lloj pagese, po edhe nuk është kanceluar sepse pritet të shikohen 15 ditë përpara nisjes së gjithë pjesën tjetër. Sipas Instat, hyrjet e shtetasve të huaj në territorin shqiptar kanë pësuar një ulje të ndjeshme. Në maj të vitit 2020 janë regjistruar 16389 shtetas të huaj që kanë hyrë në vendin tonë. Dhe duke e krahasuar me majin e vitit 2019, është shënuar një rënje me gati 96%. Kjo i dedikohet disa faktorëve, por kryesore mbetet mbyllja e kufive. Në total, që nga fillimi i vitit ku të paktën deri në javën e 2 të marsit lejohej qarkullimi, numri të huajve që kanë kaluar kufirin shqiptar ka shënuar rënje me 60% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Vazhdojmë të kemi një anullim të vazhdueshëm të gjitha grupeve që janë për korrikun dhe për gushtin. Pritet të ketë diçka gjatë muajit tetor, përsa i përket tureve turistike, por në momentin që po flasim, duke qënë që është dhe situata e tillë, që pasi individi vjen bën pushimet në Shqipëri, do ketë një periud be karantina 14 dit, është në disfavorin, totalisht në disfavorin tonë. Ndonë se kanë filluar qarterat e parë me turist nga Bielorusia e Ukraina, aktorët e këti tregu nuk janë as pak optimist për sezonin, madje edhe për vjeshtën, pasi ekziston frika për një rikthim të pandemisë. Të nderuar shikues, ky ishte materiali i fundit i përgatitur nga Monitor Ekonomi. Ju rikujtoj ritransmetimin e emisionit të mërkurën orën 16:00 dhe të premte në orën 15:00, por ju mund të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, si edhe në faqen monitor.al. Ndërsa bashkë do të shihemi të ënën e ardhshme në orën 20:00 në ekranin e News 24. Mirë takofshim.